zona. Keni patur një përplasje të mendimeve, sidomos rreth një deklaratë që ajo thotë se do të kishte dashur një botë vetëm me vajza, diçka të tillë kështu. Zona shpeshherë është kontradiktore, është shumë, unë e blersej, po ne kemi qenë disa debate bashkë. Po, një botë e mirë, tha, pa moshkoj, pa i ta është qysh. Po, në s'po më i miro, s'po më i miro në bje, qka vërtet, po thëtë edhe ka marrë një misjen, gogjat pa mundur mi supe, me lujt feministen, unë e menaj që nuk jem t'i bon e farzarari zonës. Se po thu me lujt? Po, nuk është që e ndjen këtu. Nuk është që e ndjen. Kjo, publikisht e kësha pyt, për shembull, kur u konë në i shpit plezve me taku në i zonë ndiru me që është atë, për shembull, me diskutu për halën e saj, që shqetën e? Qërë, me dalë në studio televizive me full, o kolaj, delë në zetë, mirë, dua të kiti, o, ka lënë interesant, perfekt. Po me dalë në teren... Po nuk është e parëndësishme edhe jo? Jo, shumë rëndësishme. Shumë rëndësishme. Informatat vim pe tereni. Këto zonjat e ndëruara që janë publik, kur i takën, mund të kenë një hall, mund të kenë një hall, që mundën me nda me një vajë si zona, për shemën. Mund, pezem, në formën hipotetike. Po me dalë te me bëat të lallën e për studio televizive, duke mos e shtrive pimtarin tone, me që ti ke të regu vullnet, po të angazhën kërkosh, po tje ke marrë bajrakin e feminizmit. Po merru pra, merru me këtë punë. Shko takoj, diskuto, qëre qka o problemi, qka është, qka e në shqetsimi. Po e thjeshtë son, shumë. Po është e thjeshtë. Na dajma i komplikojmë punët. O shumë e thjeshtë, kur ti dënë me të regu vëllnet. O shumë e thjeshtë, për shemull, ju e keni një të angazhun këtu, një panelist që e ka marrë iniciativen, si duket, për rritin e penzione. Po, Gjevdet Pozhari. Për shemull, onë e spajtojnë në asë një mendim me të. Qa thëtë? Po ajo është e jashtë zakonsh për mënyra që e ka artikulu. E ka thonë bukur që du të mërrit penzione, të ka marrë një iniciativë. Më thonë, përvesë asoj që e ka thonë, për edhe ka marrë një iniciativë. Nuk mi aftën rësull vish me dalë në studia me thonë, doat edhe në teren posh me dalë me taku njerës e me full. Nuk mi aftën vish me dalë në televizor me thonë, bëlla, unë jam feministë edhe një botë e mirë është pa bura. Po, mirë për zonë, po që me bota, që me thonë? Nuk mund të imaginosh një botë tilë si zana? Po, dhe zana si shkonë, mësë të kishë pasë babën. Po, këto, lejli e kisë e ka pru? Pa, përden, po, njerë, tash, mundësia televizive për na ipet tonëve, po nuk do me thonë me full palidhje. Njeri full në kadrë të konditav që jenë të marune edhe nga aspekti religjaz edhe nga aspekti shëtëton. Burnia është konstrukt social. Si te? Burnia, konstrukt social. Ashtu e ka patur zana, sepse pa mashkuj nuk ka thonë kjo. Burra në kuptimin e burrave që shëndihemi ne, si shqiptar. Një punë e lënë për gjys, rësull është me pak se heqë. Një diçka që ti e thu, në qofë se ti nuk e skjaran mirë, e ke lanë mundësin për të keç kuptu. Oke. Në zhargonin tonë popullor, ne kur diskutojmë burat dhe gratë, ekipër asyush, të kur ju referohem në terma të përgjithshëm. Ta shkurto një bot e qete ma e mirë është pa buram, në donë me njerë vjena ja pytja që ja bohna ma heret. Oke. Kështë ka siel ty. Oke.